Nga e hëna më 1 qershor fillon regjistrimi i fëmijëve në klasë të parë për vitin shkollor 2020-2021. Në klasë të parë do të regjistrohen të gjithë ata fëmijë që janë të lindur gjatë vitit 2014 deri më 31 janar të 2015. Nga sektori për arsim dhe veprimtari publike pranë komunës së Tetovës, njoftojnë se këtë vit shkollor në shkollat fillore të komunës së Tetovës do të regjistrohen rreth 1200 nxënës, ku janë bërë të gjitha përgatitjet e nevojshme për realizimin me sukses të regjistrimit të nxënësve në 12 shkollat fillore të Tetovës. Me 1 qershor është para parë të filloj regjistrimi i nxënësve në shkollat fillore të komunave të Tetovës, Përgjithësie dhe në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Në të 12 shkollat në qytet dhe në fshatrat që i takojnë në komunës së Tetovës janë bërë të gjitha përgatitjet e nevojshme me ligj, si vjetë duke patur parasysh dhe rekomendimet e cilat janë nga ana e Ministrisë për Shëndetësisë dhe Organizatës Botërore për Shëndetësisë, kemi edhe protokole shtesë për të mirëmbajtur atyre protokoleve për regjistrim të nxënësve në klasë të parë që e plotësojnë edhe ligjin për arsim fillor, do të thonë si vjet do të kemi më tepër kujdes përveç pjesës së formale juridike, edhe në ruajtjen e shëndetit publik, ruajtjen e shëndetit të punësuarve, në për institucionet që do të merren drejt për së drejti me regjistrimin e nxënësve, po ashtu edhe ruajtje e shëndetit të nxënësve që do të regjistrohen dhe prindërve të tyre që do të jenë në përcjellje të nxënësve. Nga institucionet të përkatëse, në listat për regjistrim si vjet janë 1739 nxënës, mirë po e kemi parasysh se një pjesë e atyre nxënësve janë edhe të shpëngurur, apo jetojnë në Perëndim, apo jetojnë në jashtë Tetovës, pritjet tona që edhe si vjet është që numri i nxënësve që do të regjistrohen në këtë vit shkollor të jetë paraprakisht 1200 nxënës që do të jenë të shpëndara në 12 shkolla të fillore. Ajo që vlen të theksohet do të bëhet të regjistrimi i fëmijëve që kanë lindur në vitin 2014 apo më së vonit deri më 31 janar të vitit të 2015. Dokumentet e nevojshme që duhet të kenë prindët është qendrifikata e fëmijës që regjistrohet, fotokopje letër njoftimit të prindit, duhet vërtetim nga mjeku për pranimin e vakcinave për deri në atë moshë, sikurse edhe vërtetim nga spitali për kryerjen e kontrolleve stomatologjike, kurse nga viti i ardhshëm do të duhet edhe vërtetim nga oftalmologu. Të gjitha këto dokumente duhet të dorëzohen në shkollë dhe bashkarisht me fëmijën të drejtohen në shkollën e rajonit ku përkasen. Me shkas do të bëhet edhe një bisedë apo një intervistë e shkurtë me fëmijën dhe në këtë formë do të bëhet regjistrimi i nxënësve në këtë vit shkollor. Përndryshe, afati i regjistrimit të filloristëve do të zgjasë deri më 15 korik. Në të gjitha shkollat fillore që janë nën ombrellën e komunës së Tetovës, është bërë dezinfektimi ambienteve shkollore, janë vendosur shigjeta për ruajtjen e distancës, gjithashtu edhe afishe, pamfleta të ndryshme për sigurinë publike, me qëllim të ruajtjes së shëndetit të nxënësve, mësimdhënësve dhe prindërve.